Krahasuar me një ditë më parë ku kemi parë përmbytje të gjithë pjesës më të madhe të qarkut të Lezhës, duket se sot situata është normalizuar pas tërheqjes së ujit. Të paktën që prej mbrëmjes së shkuar ka pasur një rënje të intensitetit të shiut, pra ka pasur një shi me intensitet më të ulët krahasuar një ditë më parë, ndërkohë pritet që gjatë të mbrëmjes së sotme të ketë rikthim të rreshjeve sërish në qarkun e Lezhës. Aktualisht që ne flasim, mbeten ende vetëm 5 banesa, 5 familje të cilat janë të evakuuara për shkak të situatës së krijuar në qarkun e Lezhës për shkak të rreshjeve të rëna një ditë më parë. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket nivelit të lumit Drin, është aktualisht në nivelin 1.5 metër, ku 2 metër është edhe kuota kritike. Ndërkohë gjatë mbrëmjes ka pasur një rënje të nivelit me 0.3 metër. Sa i përket të situatës në qytetin e Lezhës, bëhet fjalë se dëmet më të mëdha të shkaktuara janë pikërisht në tregun industrial, ku tashmë ne do të kemi mundësi, pas pak kemi dhe një komunikim me tregtarët të cilët të ndodhen brenda ambienteve, ku në këtë moment ju mund shikoni dhe të gjitha materialet të cilat ata kanë pasur për të tregtuar, tashmë janë të hedhura, pra është një dëm kolosal i shkaktuar tek qindra tregtarë të cilët shesin pranë këtyre ambienteve, ndërkohë ju ka ardhur në ndihmë në këtë momente edhe një automjet i zjarfikësve për të bërë të mundur edhe pastrimin e ambienteve të brendshme. Ne për pak do futemi edhe në ambientet për të dëgjuar edhe shqetësimin e këtyre tregtarëve që ka shkaktuar pikërisht të kjo përmbytje e një dite më parë. E theksova edhe më herët se aktualisht situata është e qetë, nuk ka rreshje në këtë moment që ne jemi duke folur, të paktën sipas parashikimit pritet që rreshjet të fillojnë gjatë mbrëmjes së sotme, ndërkohë aktualisht jemi duke u futur brenda ambienteve të tregut industrial të qytetit të Lezhës, ku në fakt të dëmet kanë qenë kolosale për shkak përmbytjeve dhe ndërkohë aktualisht qytetarët tregtarët vijojnë të bëjnë edhe pastrimin e këtyre ambienteve ku një ditë më përpara këto ambiente ishin komplet të përmbytura. Do kemi mundësi të kemi komunikim me tregtarët të cilët ndodhen brenda këtij tregu për të na komunikuar më shumë mbi situatën e krijuar një ditë më parë, po ashtu edhe dëmet që ka shkaktuar kjo përmbytje, ndërkohë nga ana tjetër, a do të ketë përgjegjësi nga institucionet përkatëse për t'ju ardhur në ndihmë lidhur me dëmin që ka shkaktuar e gjithë kjo situatë. Do të kemi mundësi të komunikojmë me një zonjë. Përshëndetje, keni pasur shumë dëme për shkak përmbytjeve? Ka pas shumë dëme. Gjithë mundi disa viteve shkon këtu. Ç'a të bëjmë ne? Sa është kostoja totale nëse mund ta themi një gjë? Sa mund ta themi, ka që kanë miliona. Ditë të tjerë kemi më pak, gjithë kanë dëme. Keni pasur një komunikim me instancat përkatëse nga bashkia ndoshta për t'ju pyetur për këtë situatë? Unë për vetes kam pa njëri, kështu që nuk di çfarë të them. Keni një thirrje për pushtetin vendor? Ah, bëj thirrje sa dush, kush na dëgjon ne? Absolutisht. Jeni e djeshme këto ambiente kanë qenë përmbytur? Po. Që në orën 11 ka pas mbi një pa muaj. Keni arritur të merrni mall për ta shpëtuar nga kjo situatë? Sa do pak. Sa do pak, kush ka qenë këtu? Ka prej aty që s'kan qenë fare këtu. Unë për shkak vi nga një fshat, nuk jetoj në Lezhë dhe përmbytjet janë gjithandej siç dihet. Në familjen tuaj, në banesën tuaj ka pasur probleme? Në banesën time ka. Dhe nuk kam ku ta ankohem. Ka ardhur dikush? Jo, jo. T'ju komunikoj? Po thirrje njeriu. Nuk kam po thirrje njeriu sepse ti bëjmë thirrje kot. Cilat janë dëmet që janë shkaktuar në banesë? Po disha ty shikon. Nuk di çfarë them. E kuptoj. Do të flas kot. Ne do të vijojmë të kemi edhe komunikimet e tjera me pikërisht me tregtarë të cilët të ndodhen në tregun industrial të Lezhës. E theksuam dhe më herët, ditën e djeshme, niveli ujit pikërisht në këto ambiente ku ne jemi aktualisht, ka qenë të paktën deri në 50 cm. Ndërkohë do të vijojmë të kemi edhe komunikimet e tjera me qytetarë të cilët ju mund të shikoni edhe përmes këtyre pamjeve që është duke u bërë i mundur edhe pastrimi i këtyre ambienteve ku ditën e djeshme ka qenë pikërisht i gjithë ky treg nën pushtetin e ujit për shkak të rreshjeve të shiut të cilat në fakt kanë pas pushtuar edhe rrugët e qytetit të Lezhës. Duket se ka pasur pikërisht ajo çfarë ka lënë një ditë më pas është balta e shkaktuar pranë në këtyre ambienteve përveç se dëmi që është nga ana tjetër për gjithë ta tregtar. Do të vijojmë të komunikojmë me tregtar të cilët ndodhen në këtë treg. Përshëndetje zotre. Keni pasur dëme për shkak përmbytjeve? Nuk kena shumë dëme, se i kena pa qu lart këta, por dëm ka bota shi se ka hyjë kret balta mrena, tash çfarë me bë?
Tu marë masat janë këta tashi me ne pastru venin. Edhe... Parë dikush të komunikoj me ju nga pushteti vendor? Jo, veç pronari e tregut. Pa, pa. Çfarë ju ka përmtuar diçka, do më shpërblim në kuadrë të kësaj situatët kryuar? Si mos doma vetë tashi. Dion, unë për vetë nuk kam domë. A, kuptoj. Vion, kemi komunikimet të tjera me personat të cilat në fakt me tregtarët të cilat janë dëmtuar pasi jo të gjithë, si që dëgjuam edhe pak më parë me njërën prej zonjave të këti tregu e cila tha se një piesë kanë tentuar që ta marri në momentin që kanë parë se situata është vështirësuar për shkak të hujt që është futur brënda këtyra ambienteve, në pak më parë pa me edhe qytetarë të cilat të tregtarë të cilat të gjithëdhur. Ditën e djeshme tregu ka qenë i mbyllur. Ka... Një pjesë e tyre kanë qënë duke punuar, ndërsa një pjesë tjetër jo, me ata që kanë mundur të bëjnë të për të transportuar. Për shëndetje, ju shikoj që jeni duke pastruar, cilat janë dëme që janë shkaktuar për shkak të përmbytjes? Dëme ka, me të ndrejten, janë bushur dyqanet me ujë, për momentin ujë ka ikë, po kam ngellë lomi. Mirë që s'kem qenë djenë punë, po t'ishim punë. A ka qenë i hapur apo i mbyllur ditën e djeshme? E djeshme ka qenë hapur si pikë, po ne s'kem e ardhë për arsye treshjeve. Sot shikon dëmet. Sa shkon kosa e totale dëme që janë shkaktuar? Në dyqan tim, thënë drejten, nuk kam pas në ndonjë dëm, do më thënë, konsiderushim, po dëme tani të shohim në vazhdim, se sa mund t'jenë. Dyqan tjerë janë mbytur. Po, qatë bëjmë. Do të vijojmë të kemi sërish komunikime të tjera me persona, me tregtarë të cilët kanë pasur dëme më të mëdha në këtë përmbytje të shkaktuar. Përshëndetje, sa është dëmi shkaktuar për shkak të përmbytjeve? Nuk i kam llogarit fare, veç të janë me thas të dëmtuara, me kutia, me çfarë është, si është përmbyt komplet. Si kam parë dhe akoma se është banaku se sa është. Kështë ditën e djeshme, kur ishte i për... Në sekonda erdi i ujë. Në sekonda u mbulua, s'kishe mundësi që ta rregullonin mallin. Do të sot keni komunikuar me dikën nga pushteti vendor, pronarët e... Një gjë, s'kemi qa komunikojmë, shiko, shife shkruj, që që farë është. Keni një thirje? S'kam qëfar thirje të bëjë, kam asë një loj thirje. Shëqyr se s'ka qëtë namë. Duken pra përmes këtyre pamjeve që jemi duke transmetuar në këto momente edhe situatën e krijuar një ditë më parë për shkak të rreshjeve në pikërisht në qytetin e Lezhës, më konkretisht në tregun industrial, ku në fakt duke që tregtarët nga njëra anë janë të irrituar për dëmet që janë shkaktuar, e ndërkohë nga ana tjetër janë duke përpjekur të monitorojnë situatën, dëmet, pasojat e një ditë më parë. Pa. Përshëndetje. Sa janë kostot që janë shkaktuar nga ky dëm? Duket se në shërbim të tregtarëve kanë mbërritur edhe zjarfikësit për të bërë të mundur edhe pastrimin e këtyre ambienteve, të cilat janë me baltë paktën për shkak të shiut që ka rënë një ditë më parë. Ndërsa sa i përket përshëndetje zonë, sa është dëmi i shkaktuar? Përshëndetje, sa është dëmi i shkaktuar për shkak përmbytjeve? Sa me thanë, shifni vetë, shifni, shkruni. Sa kena me thanë, mati që nuk mund në mjë dhënë asilë i mua beti dëshë. Për mytim 409, me rofta, me makinë qepse, me gjitha për zëtën. Në folja ta si janë. Kuar kosto e ajdëmin? Kosto e për zëtën, si kemi bon si të në logorive, që logorit dëllin në fond kretë, si ti shofim e ti lojim e ti shpjojim e ti rrullujim. Kus do të mbaj përgjithsi për këto? Ate, jam ma voglë jam këtë venë, si ja kam fillo punën ka 4 vite, nuk i di reglët e gjanat fikë si gjithë. Rëtë sa të rektar janë dëmtuar për shkak të saj përmbyrë? Shëtë zëtë me në sfa mërë, sës janë gjithë dëmtuar. Pra pjesa më e madhe? Kur jam dëmtuar, shto, më mërë me në gjithë, pra gjithë të cili, folë për veti. Nuk mëjë për gjithësi në kërkuj, kesh më vjenë bëllë, kesh njifëna në këtë venë bëllë. Ka ardhur dikush të komunikoj me ju për këto dëme që janë shkaktuar? Për derim tash. Asë kërkush. Për dërtash, asë kërkush, për ma gjatë, shifni vetë.
Faleminderit shumë për informacionin. Po, ka dëme, të lutem Sara, mund të qarosh pak, ka dëme apo thjesht është prania e ujit e Baltës në ato ambient, apo ju janë dëmtuar edhe materialet që kanë pasur në treg? Dhe tregu është i bashkisë, është treg privat, mund të qarosh pak? Mali, po. Atëherë tregu në cilin ndodhemi ne është treg privat, ndërkohë pak më herët e theksova, keni pasur mundësi ta ndiqni edhe përmes pamjeve, ku i gjithë malli i cili ndodhej pranë koshave të mbeturinave ishte pikërisht malli i dal nga ky treg për shkak se është dëmtuar gjatë të mbrëmjes së shkuar dhe ditës së djeshme. Përshëndetje, keni shumë dëme? Unë dëm pak a shumë. Po, mosi në pësej zoti, mirë bëllë, bërë i qavërës. Ishi ditën e djeshme në treg kur ndodhi përmbytja? Po i shala. Deri tu me kom nui, du. Aero News janë, rego. Faleminderit shumë për jush. Dërko, keni pasur komunikim ditën sot me mediko për të përdëmet e shkaktuar? Shkina të pasru vendin edhe... Me Ramazanin jem këtu, ku i qi. Kena një mu një i tjeri me pasru e shtet, asisan tjetër. Të shi... Ce ka me? Se, hajtë për s'ka gjo. Jemi të rastit të drejt për drejt. Pa di me shumë zëtnin, po. Kështu që për drejt është mirë. Ne abazoj që qyrin. Mirë bëllë. Po në banesën tuaj, ka pasur probleme? Ja, ja, në banesa, ja. Në banesa, ja, në regull. Rem... Masë mirë. Për me... Pak më herët e theksuam edhe në komunikime që kemi zhvilluar me tregtarët, disa prej tyre janë qytetarë, pra jetojnë në qytetin e Lezhës, ndërsa disa të tjerë vinë edhe nga rrethinat e Lezhës dhe për ata të cilët ditën e djeshme e kanë pasur të pamundur për shkak të situatës së rreshjeve të vinin pranë tregut për si çdo ditë normale e tyre e punës, kanë pasur akoma më shumë dëme pasi një pjesë e tyre kanë arritur të marrin disa prej materialeve të cilat ndodhen në treg, ndryshe nga pjesa tjetër të cilët nuk kanë në qënë të pranishëm për shkakt situatës së krijuar. Ka pasur rreshje shiu gjatë ditës së sotme, Sara, në Lezhë, apo është stabilizuar koha? Që prej mbrëmjes së shkuar, në fakt situata në qytetin e Lezhës duket se po kthehet në normalitet, pasi nuk ka pasur rreshje. Në ato periudha kohore ku ka pasur rreshje, rreshjet kanë qenë me intensitet më të ulët krahasuar gjatë ditës që rreshjet kanë qenë më të dendura. Ndërkohë, pritet të paktën sipas parashikimit meteorologjik që mbrëmja të rikthejë sërish rreshjet në qytetin e Lezhës. Mbetet për të parë nëse situata do të jetë më e normalizuar apo do të kemi sërish të njëjtën panoram që kemi transmituar edhe një ditë më parë nga qyteti i Lezhës, ku i gjithë qyteti ishte nën pushtetin e ujit. Po, mirë, Sara, ndërkohë ne ndoqëm këto pamje, por çfarë ndodh me shkollat, kanë filluar funksionimin gjatë ditës së sotme apo jo në qarkun e Lezhës, gjatë ditës së djeshme ka pasur një tërë shkollash të mbyllura. Të paktën që prej ditës së djeshme, shkollat në cilat ka komunikuar Ministria e Arsimit lidhur me mbylljen e tyre për shkak të situatës së krijuar, ende vijojnë të mbyllura edhe ditën e sotme, ndërkohë pritet për të parë gjatë fundjavës, pasi edhe fundjava pritet të ketë rreshje të tjera shiu, nëse do të ketë rikthim apo jo të nxënësve, të paktën në shkollat të cilat janë mbyllur që prej ditës së djeshme dhe vijojnë ende edhe ditën e sotme të jenë të mbyllura për shkak të situatës së përmbytjeve të krijuara në qarkun e Lezhës. Ndërkohë vlen të theksohet se për nivelin mbi 800 metër në qarkun e Lezhës kanë filluar edhe rreshjet e dëborës.